Për 2 ditë radhazi është zhvilluar në Durrës Kongresi i tretë ndërkombëtar i kujdesit perinatal, riprodhimit human dhe andrologjisë, i cili ka bërë bashkë emrat më të shquar në fushën e mjekësisë shqiptare e të huaj: mjeku obstetër ginekolog, kirurg, neonatolog, neurokirurg, kardiokirurg, pediatër, anestezist e të tjerë. Kishin në fokus të diskutimeve të ditës së parë problematikat e shfaqura në shtatzëni, profilaksin dhe trajtimin e kancerit të qafës së mitrës me protokollet e fundit bashkëkohore europiane. Presidenti i Shoqatës Shqiptare të Riprodhimit dhe Andrologjisë, dr. Arben Rugia, shpjegoi rëndësinë e këtij kongresi, tematikat kryesore të tij dhe planet për kongreset ardhshme. Kongresin e parë të shoqatës tonë të riprodhimit human dhe të andrologjisë ne kemi bërë në vitin 2015. Ky është i treti, sigurisht eksperjenca, sukseset që kemi pasur në dy kongreset e para, kam bërë të mundur që edhe niveli të vijë në rritje nga kongresin kongres. Pjesëmarrja në këtë kongres ka qenë goxha e konsiderueshme, sidomos bashkëpunimi me shoqatën e mjekëve obstetër ginekologë të Kosovës ka bërë të mundur një pjesëmarrje edhe më të madhe. Bordi shkencor është përpjek që të bëjë një kongres multidisciplinar, në mënyrë që të preken sa më shumë tema dhe të vim në dim mjekve edhe me gjërat thjeshta të cilët janë nevojshme në profesionin tonë. Kongresi është ndarë në dy ditë. Në ditën e parë, në sesionin e paradites, jemi përpjekur që të mbledhim disa tema që kanë të bëjnë me shtatzënin, por patologji që janë jashtë shtatzënisë. Kemi trajtuar temat që lidhen me traumat e trurit nga shtatzëna, kemi trajtuar temat që lidhen me problematikat e venave varikoze në gratë shtatzëna, temat që lidhen me problemet kardiovaskulare të neonatëve, dhe të fëmijëve për sa lindur. Gjithashtu kemi prekur tema që lidhen me kancerin e gjirit në gratë shtatzëna. Gjithashtu kemi pasur dhe një prezentim goxha interesant që lidhet me problematikat e neonatologjisë. Paneli pas ditës ka të bëj me parandalimin dhe trajtimin e kancerit qafës mitrës, që është një nga sfidat kryesore të shëndetësisë kudo në botë. Kemi arritur që të japim protokollet e fundit dhe bashkohore të që je përdorën sot në Europë. Besoj që do të jenë shumë nevojshme dhe të rëndësishme për mjekët shqiptarë. Ndërsa në ditën e dytë jemi përqendruar më tepër në diagnostikën prenatale, që ka të bëjë domethënë me diagnostikimin gjenetik të anomalive fetale. Kemi temë që lidhen me ekografin obstetrikale, kemi tema që lidhen me fekundimin in vitro, kemi tema që lidhen me kirurgjin. Pastaj panelin e pasdites, që është paneli mase i parë që realizohet në vendin tonë, ku kemi shoqatën italiane të andrologjisë, kemi pjesëmarrës nga shoqata e andrologjisë Bullgarisë dhe Kroacisë, dhe është një panel i cili do trajtoj tërësisht problematikat që lidhen me sterilitetin mashkullor, që lidhen me patologjitë mashkullore dhe trajtimin e tyre medikamentoz dhe kirurgjikal. Besoj që duke u njohur me trejat e fundit të fushës, sigurisht ato do të kenë më të lehtë në diagnostikimin, në parandalimin dhe në trajtimin e këtyre patologjive. Një falënderim për gjithë të ftuarit, të cilët erdhën pas një lloj hezitimi, duke na dhënë mundësi që ne të marrim ato treja të cilat do të shërbejnë në të ardhmen. Në fokus të ligjëratave të profesorëve dhe mjekëve shqiptare të huaj ishte nëna dhe fëmia. Doktor Editushe bëri një analizë të vdekshmërisë neonatale ndër vite, duke analizuar shkaqet e duke dhënë propozime për parandalimin në të ardhmen. Jo pak herë shtatzënisht shoqërohen edhe me trauma apo probleme që kërkojnë ndërhyrje kirurgjikale. Për këtë, doktor Xheladin Draçini solli shembuj dhe mënyra të ndërhyrjes për një shtatzëni normale. Ndërkohë që traumat e trurit gjatë shtatzënisë janë të njohur
e jo pak të përhapura. Doktor Fato Soldashi tregoi më tepër rreth trajtimit të këtyre problemeve. Vetë shëndeti të nënës jo pak hapësir pati edhe shëndeti i foshnjës, ku profesor Claudio Talia parashtroi menaxhimin e malformacioneve maksimofaciale të të porsalindurit, ndërsa profesor Altin Veshti trajtoi çështjen e kardiokirurgjisë të të porsalindurve. Mjekët e pranishëm që vinë nga Shqipëria, Kosova, Italia, Anglia, Greqia e shumë vende të tjera, folën mbi rëndësinë që mbart ky kongres sipas tyre, duke u ndalur edhe në temat që kishin më shumë interes. Kongresi ishte i shkëlqyer për ta emfazuar rëndësinë e shëndetit të gruas dhe ishte një takim shumë i mirë midis mjekësh profesionistë të kësaj fushe. Ajo që më impresionoi ishte fillimi i procesit të screening në vendin tuaj, mbeta shumë e habitur gjithmonë për mirë për fillimin e këtij të projekti dhe për rëndësinë që ajo ka në shëndetin e çdo gruaje. Parandalimi i hershëm është ai që na shpëton jetën. Fitimet e procesit të screening janë shumë të rëndësishme. Në këtë mënyrë ne mund të parandalojmë që smundjet mos të shkojnë në stadet avancuara dhe më pas të bëjmë vlerësimin e tyre në kohë. Interesi, siç tham, ishte parandalimi i hershëm dhe në këtë mënyrë mund të trajtojmë pacientët dhe duke ndikuar dhe më pak në buxhetin financiar të shtetit dhe të sistemit shëndetësor. Këtu futet edhe kolposkopia. Është nderi madh për mua që marr pjesë në këtë kongres, i cili realizohet për herë të tretë në qytetin e Durrësit dhe që doktor Erben Rugia për 2 ditë ka arritur të përmbledh brenda një agjende shumë interesante, shumë tema të cilat kanë të bëjnë me riprodhimin dhe fertilitetin. Temat e përzgjedhura për këtë kongres nuk ishin në mënyrë rastësore, ato ishin përzgjedhur mirë dhe kishin shënjestruar një gamë të gjerë të gjitha problematikave të çiftit dhe të gjithë mjekët që kanë marrë pjesë në këtë kongres do të shkojnë në shtëpi me një bagazh shumë të mirë të gjithë rrisive që kanë ndodhur këto vite në këtë fush. Sesioni i dytë i konferencës së sotme ishte shumë i dashur për mua, duke qenë se bëj pjesë në fushën e kolposkopisë, sepse midis nesh ishte edhe kreu i Shoqatës Europiane të Kolposkopisë dhe janë trajtuar tema shumë akute në lidhje me këtë fush. Dhe vendosëm dhe gurët e parë të themelit në lidhje me një projekt që do të implementohet në qytetin e Kavajës në lidhje me testimin e grave në përmjet PAP testit. Mbështetja e Shoqatës Europiane të Kolposkopisë dhe të doktor Erben Rugis janë thelbësore në implementimin e këtij projekti. Pjesëmarrja e gjerë që kishte në këtë kongres dhe pyetjet e shumta nga pjesëmarrësit tregojnë për interesin e rritur që ka në lidhje me këtë temë. Ta përmbyllur fjalën time, doja të shtoja edhe diçka të fundit që ky kongres është shumë i rëndësishëm për të gjithë mjekët të cilën të morën pjesë në aktivitetin e tyre dhe në punën e tyre të përditshme, që do të ndihmojë ato edhe në të ardhmen. Është hera e dytë që vinë në Shqipëri, por herën e parë kam ardhur për një kongres mjekësor. Ajo që më bëri përshtypje dhe që më ra në sy ishte standardi i lartë i realizimit dhe të këtij kongresi, dhe jo vetëm për kongreset që unë kam marrë pjesë për në Itali, po edhe në vende të tjera. Temat e trajtuara në këtë kongres kanë qenë ato pikat e nxehta që diskutohen në çdo lloj konference shkencore dhe tepër të larmishme. Dhe uroj që ky kongres të jetë pika e fillimit të një bashkëpunimi shumë të gjatë midis mjekëve shqiptar dhe atyre italian. Dhe në planin njerëzor, ajo që më bëri shumë përshtypje ishte edhe thjeshtësia e mjekëve, të cilët ishin shumë të qartë në prezantimet e tyre dhe shumë thjeshtë. Jam shumë impresionuar, jo vetëm për realizimin teknik që ky kongres dhe për tempistikën që ai ndoqi, por edhe për të gjithë komunikimet që patëm me mjekët gjatë konferencës. Kongresi juar nuk ka asgjë për t'i pasur zili asnjë kongresi tjetër, edhe në Itali, nga ato që neve organizojmë dhe mendoj që kjo është një piknisje shumë e mirë për bashkëpunimet në të ardhmen. Tema që më shumë më ngjalli kuriozitet është ajo e lidhur me profesionin tim. Unë jam një ginekolog, kështu që parandalimi i hershëm i kancerit të qafës së mitrës, të vulvës, të vaginës, ishin nga temat të cilat më bën më shumë përshtypje. Jam shumë i lumtur që ndodhem në qytetin bregdetar të Durrësit me këtë panoramë të jashtëzakonshme dhe do doja të falenderoja organizuesin e këtij kongresi, doktor Erben Rugin, për të gjithë
pjesën organizative dhe jam shumë i lumtur që ndoqa të gjitha prezantimet që doktorët bën në këtë kongres. Një nga temat që të rojshën vëmëndjen time ishte dhe infertilitetit të gratë dhe metodat e ndëryres me laparoskopi dhe ose histeroskopi. Ky ishte një kongres multidisciplinar i cili mblodhi rreth vetes shumë mjek të cilët bërë një prezantim te për të qartë të problematikave të ginekologjisë obstetrikës dhe në dha një panoram më të qartë dhe neve si mjek mbi të reja të fundit. Jo, në pak raste, ne kemi bashkëpunuar duke bërë ndërhyre të shumë të intervente si në Shqipëri dhe në Itali dhe në forcojët besimin për një bashkëpunim më të madhë në të ardhmen. Temat ishën të ndara në dy seksione, në atë të ginekologjisë dhe në atë të obstetrikës. Por, një nga temat më të veçanta ishte edhe ajo e kancerit qafës së mitrës dhe kancerit të gjoksit. Mënyra më e mirë e diagnostifikimit pacientëve me kancer është parandalimi i hershëm i tij, është diagnostifikimi i hershëm që në fazat e para dhe në këtë mënyrë ne mund të bëjmë të mundur kurimin e plotë të pacientit. Ishte të jetër interesant dhe i rëndësishëm për temat e trajtuara dhe sidomos për kancerin e hershëm të diagnostifikuar në qafën e mitrës dhe jo vetëm për ambientin e mjekve këtu në Shqipëri, por në të gjithë botën. Tema që më interesoi më shumë ishte fillimi i procesit të screening, që është një temë të jetë e avancuar dhe për vendet e Europës, gjithashtu dhe për vendin tuaj. E pash shumë më vend bashkëpunimin e mjekve shqiptar dhe atyre italian, jo vetëm sot, por edhe në të ardhmen, dhe sidomos në lidhje me temat e kancerit dhe të parandalimit të tij. Sipas isha falendëruar doktor Benin që na ka ftuar në këtë kongres, një kongres të mirëfillt, një organizim jashtëzakonisht i mirë, ku ka ekspertë të lëmive të ndryshme, është më vërtet një kongres shumë dimensional që ka për qëllim ngritjen e kujdesit prenatal për gratë, shtatë zëna, për foshnjët e posalindura, po edhe për pacientët me neoplazi, gjithsesi diagnostifikimin e hershëm të ndryshimeve në qafë të mitrës dhe trajtimin modern të tyre. Ka qenë një bashkëpunim me vërtet i sinqert, vëllazëror, edhe këtu janë vetëm hapat e parë. Shpresojmë që më tutje të thellojmë bashkëpunimin me shoqatën e doktor Benit. Kongresi i tretë i riprodhimit human është vërtet një kongres që mbart vlerat të larta, sidomos në drejtim të dhënjes mesazheve për patologjitë e rëndësishme të shëndetit seksual. Shkëmbimi i mesazheve dhe i njohurive midis nesh bën të mundur edhe vendosjen e linjave standarde ose guideline-eve për ndjekjen e sëmundshmërisë në këto fusha. Me shumë interes sot ishte tematika e diagnozës kolposkopike të gjendjeve parakanceroze, por edhe gjendjeve fillestare të kancerit të qafës mitrës. Të gjitha protokollet dhe guideline-et që sot, qofshin europiane apo dhe botërore, u afishuan dhe u shtjelluan në tematikat e kolegëve tanë të huaj, ishin pothuajse konform edhe linjave që ndjekim ne si ginekolog për depistimin e këtyre rasteve. Pothuajse në disa diskutime, theksi u vu pikërisht në këtë që të depistojmë herët praninë e virusit tek mosha aktive seksuale, të ndihmojmë këto zonja që të diagnostikohen dhe trajtohen në mënyrë që mos të kalojnë në fazat e avancuara. Dhe në të gjithë kolegët, pothuajse këto tematika përfshin pikërisht ato linja të cilat duhet t'i mbajmë të gjithë parasysh për të ardhur në ndihmë sa më mirë të zonjave të moshës riproduse nga 35 deri në 65 vjet. Pjesëmarrësit do të kenë të qartë që të zgjerojnë gamën e testeve për të gjetur nëse janë apo jo të infektuara nga papiloma virus të gjithë brezi i moshës aktive seksuale, por jo vetëm, i ndihmon për të trajtuar mirë ato sipas protokolleve në mënyrë që të mos lejojnë përhapjen dhe rritjen e përqindjes së kancerit të qafës mitrës.
Në ditën e parë ishte e pranishme edhe kryebashkiakja e Durrësit Emiriana Sako, e cila vlerësoi për mbajtjen e këtij kongresi, të cilin e çmoi të vlefshëm për të gjithë pjesëmarrësit. Në fokus të diskutimeve të ditës së dytë të këtij kongresi, kirurgët, neurokirurgët, anestezistët e mjekët obstetër ginekolog të pranishëm kishin anomalitë fetale gjenetike, diagnozën prenatale invazive, fekondimin in vitro, infertilitetin femëror e mashkullor, si dhe trajtimin dhe kurimin e tyre. Presidenti i Shoqatës Italiane të Diagnostikës Prenatale Claudio Giorlandino dhe presidenti i Shoqatës Italiane të Andrologjisë Alessandro Palmieri e konsideruan të vyer pjesëmarrjen në këtë kongres, ndërsa vlerësuan tematikat e trajtuara për gjatë dy ditëve të zhvillimit të tij, duke treguar se së shpejti do të ketë bashkëpunime dhe projekte të ardhshme në fushën e mjekësisë. Ishte një takim shumë i rëndësishëm për ne, ku kishim një takim midis kulturave të ndryshme të vendeve tona, po edhe një takim shumë i rëndësishëm në lidhje me profesionin ton dhe me temat që u trajtuan. Dhe mendoj që aftësia doktor Erben Rugis ishte ajo e përzjedhjes të këtyre temave me diversitetin e tyre, të cilat janë temat aktuale për ditët që ne jetojmë. Falë sërish doktor Rugis, po ndërmehret një njësëm e përbashkët dhe po bashkohen specialistët e fushave të ndryshme në lidhje me fertilitetin e gruas. Kongresi ishte përqendruar më shumë në mirëqenien e gruas dhe në parandalimin e çdo smundje që lidhet me shëndetin e saj. Dhe kjo ishte një sinergji shumë e mirë. Mendoj që rëndësia e këtij kongresi është tejet e madhe, sepse masa ose populli ka nevojë për specialist të kësaj fushë. Në këtë fushë nuk lindi ditur, por ka nevojë për një eksperiencë të gjatë dhe punë e cila realizohet me vite. Ne, si shoqate andrologëve të Italisë, jemi këtu më shumë për pjesën që ka të bëjë me fertilitetin e meshkujve, megjithatë, edhe temat e tjera trajtuara ishin shumë interesante. Brenda disa muajve ne do të nisim te projektin ton, për cilin nuk dua të flas shumë, por është një projekt i rëndësishëm që ka një bashkëpunim midis mjekëve italian dhe atyre shqiptar. Kemi ardhur me shumë dëshirë në Shqipëri dhe shpresojmë që bashkëpunimet e tjera mos mungojnë dhe vitet në vim. Me interes ky kongres u pa edhe nga mjek kardiolog dhe epidemiolog, të cilët u bën po ashtu pjesë e tij. Mjekësia është një fushë e cila nuk mbaron. Pra në mënyrë të vazhdueshme do duhet të përditësohesh, pse se njohuritë e ditura deri para një viti aq më keq deri kur ke mbaruar shkollën, patjetër kanë ndryshuar gjatë rrugës dhe do duhet të përditësohesh. Në veçantë kur ne flasim për riprodhimin njerëzor, siç është tema e konferencës pikërisht dhe kujdesin perinatal, pra flasim për nënën, po flasim dhe për bebën. Me një interes të veçantë, sidomos Shqipëri tani, që kemi gjithmonë më pak lindje, kemi mosha gjithmonë më të larta të nënave që fëmijë, dhe kjo automatikisht mund shoqërohet me një risk më të lartë për probleme, ne dimë këtë fare mirë. Dhe kujdesi që do dhënë këto raste duhet të jetë më i specializuar. Patjetër, shëndetësia ka ecur përpara, nuk është shëndetësia e dekadave më parë, por me një kujdes shtuar fakti që duam të, si më thënë, stimulojmë rritjen e familjes, krijimin e një familje të shëndetshme që do të thotë bashkë me fëmijët. Dhe në këtë aspekt ka shumë elementet ndryshme që duan marë në konsiderat, por shoqata mjekësore ka ndorë vetëm pjesën e shëndetësisë dhe pak të këtë copë të puzzle-it, kjo tjetë e zgjidhur dhe tjetë sa më bashkohore mundshme mbështetja, sepse nuk është smundje shtatzënia, mbështetja e nënës shtatzën dhe e fëmis në barkun e nënës. Përsa i përket faktorëve tjerë, i duhet instituteve tjera, gjithësisht edhe institutit shëndetit publik, që të ndërhyjë, të marrë masa, të lëvizë dhe të stimuloj, të promovoj jetesën e shëndetshme dhe familjen e shëndetshme. Ky është një kongres i arrir i kolegëve ginekolog dhe anestezist, kryesisht. Riprodhimi është një sfide mjekësisë në përgjithësi, po kryesisht e fushës ginekologjisë. Natyrisht që këto janë kongrese që i shërbejnë kryesisht specialistëve të fushës, sepse flitet në terma mjekësor, flitet për detaje, për statistika, përpunime shkencore me shumë pacientë, janë profesorë të nderuar në këtë fushë në Europë. Unë besoj që cilësia e lektorëve,
cilësia e relatimeve që ato zhvilluan gjatë dy ditëve të kongresit, organizimi shumë mirë i organizuar nga stafi i shoqatës së riprodhimit dhe të andrologjisë, i kryesuar nga presidenti dhe miku jemi i fëmijërisë Dr. Arben Rrugja. Besoj që do të jetë një eksperiencë shumë e mirë për kolegët. Në kongresin e tretë ndërkombëtar të riprodhimit, andrologjisë dhe shëndetit perinatal, i cili është zhvilluar dy ditë radhazi, profesionistë të kujdesit shëndetësor nga Shqipëria, Kosova, Italia, Anglia, Greqia e shumë vende të tjera, u ndalën në tema me rëndësi për shëndetin e njeriut, veçanërisht atë riprodhuese e perinatal.